Përshëndetje, sot vazhdojmë me episodin e dytë të librit Relacion universal. Ky libër i përgatitur me dorëshkrimet e viteve 1630-1652 që gjenden në bibliotekën e Fermos dhe janë nxjerrë nga shumë nderuari Mark Palnikaj. Këto dokumente janë lexuar nga shumë historianë dhe kërkues të cilët bëjnë kërkime historike, por asnjë nga ato nuk ka qenë interesuar që këto dokumente të shfaqet dhe të përkthejë. Kapitullin e dytë të këtij libri do të shikojmë vendlindjen e Skënderbeut sipas dorëshkrimeve dhe dorëdhënave të asaj kohe ku ka lindur Skënderbeu. Cilat nga fshatrat dhe qytetat e lashta shqiptare, ato qytetat dhe fshatra që ishin të populluara në vitet 1600, por sot një pjesë e tyre nuk ekzistojnë, as emri nuk ja dima. Pra, as rrënojat nuk kanë ngjetur nga luftrat që janë bërë mbas vitit 1630 e këtej. Cilat nga ato akoma edhe sot vazhdojnë jetesën e tyre, teksa do të shikojmë këto fshatra, ku shtrieshin, në cilat zona gjendeshin, do të shikojmë edhe popullsinë e banuar në këto fshatra, cilat fise banonin në këto fshatra. Gjithashtu do të shikojmë se si është kthyer popullsia e besimit ortodoks dhe besimit të krishterë, si janë kthyer në musliman. Se si një pjesë e tyre për të shpëtuar jetën dhe për të mbijetuar, kanë ikur edhe në Turqi, duke menduar se gjithçka do të ndryshonte. Gjithashtu do të shikojmë se cila nga këto zona të banuara të viteve 1630 kanë vepruar asnjëanëse, pra për të mbajtur drejtimin e tyre, për interesat e tyre, kanë munduar ta kalojnë mirë me të gjitha. Do të shikojmë gjithashtu se në cilat vite, në cilat zona njerëzit merreshin dhe shiteshin si sklavë. Do të shikojmë se cilat fshatra, cilat fise bashkëpunonin me turqit dhe cilat i luftonin ato. Cilat fise dhe cilat fshatra për interesat e tyre, ato i shërbenin turqëve dhe cilat nga ato aratiseshin në male për të mbrojtur dinjitetin e tyre. Pra, këtu do të shikojmë një përbërje të gjatë të fshatrave të fiseve shqiptare. Ajo që më bën të ndihem keq të prekem është sepse kur hedhim një lajm për diçka që ndodhet në Turqi, një video shikohet mbi 100.000 klikime ka. Një interes shumë i madh se çfarë ndodh në Turqi. Por kur bëhet fjala për dokumente të tilla arkivore, shikoj që nuk ka interes. Fatkeqësisht duke parë këtë gjendje, them që ne jemi asimiluar shpirtërisht. Pastaj themi na e bëri turku, na e bëri greku, na e bëri serbi, na e bëri ky, na e bëri ai. As kërkush nuk na bën asgjë përveç se ja bën vetes. Jemi dhe jetojmë individual. Pra po vazhdoj në kapitullin e dytë rreth krishtërimit të maleve të Shqipërisë. Ka një theksim të krishtërimit të maleve të Shqipërisë dhe këtu ne e marrim si çështje fetare, por mos harrojmë. Theksohet se si në vitet 1630, pra në kohën kur sundonte Imperatoria Osmanlie, ato njerëz shqiptar, pra që janë den babaden, autoktonë të trojit e tyre, dhe para ardhjes së Osmanlisë, para se të njihen me fenë islame, ka pranuar fenë krishtere, ortodoksizmin dhe fenë krishtere, dhe ka pasur edhe nga ato, të cilët edhe në libër përmendet, që ato janë përmbajtur paganizmit. Pra nuk kanë qenë as të krishterë as ortodoks, por të larguar nga zjedha e Osmanlisë asaj kohe, ato kanë ikur dhe janë vendosur në male. Ne ta shikojmë se çfarë theksojnë letrat e shkruajtura, dorëshkrimet. Jam e sigurt që kur dëgjojnë krishtirizimin ose kur dëgjojnë të çështje mbi fenë, një pjesë e madhe e ndjekësve hiqin se sa i cënohet feja, sepse nuk e din çfarë është kombi. Rreth krishtërimit të maleve të Shqipërisë, kapitulli i 2, faqja 33. Della Cristianita degli Monti d'Albania. Nuk ka asnjë dyshim se forca e krishtërimit të Shqipërisë qëndron në malet, sepse duke qenë fusha të sunduara me një sundim despotik nga turqit, çdo ditë më tepër radhët e krishterëve pakësohen në numër besimtarësh, për shkak të rëndesave tiranike të detyrimeve të turqëve, sepse janë e largë të krishterët të maleve, mbi të cilët nuk mund të vënë taksa dhe detyrime të rënda, dhe as të ushtrojnë sundime e tyre tiranik. Po filloj së pari nga mali i Krajës, ku gjendet Mitivar dhe gjendet si shpinë mes liçenit të Shkodrës, që edhe pse është e jashpër e i frikshëm, ka në të megjithatë disa fshatra të mirë. E këto janë Ftiani, Brisku, Muriqi, Liarja e Shestani, dhe edhe pse Kraja i përket ritit serb, ka edhe shumë prej atyre që i përkasin ritit latin. Nga këto vende letë mund të mbërrish në përfundim se aty mund të mblidhen deri në rreth 500 burra trima. Këtu fillon Zeta, që është afër Shestanit, e cila është pjesë e malit të Zi, e që është e ritit serb ortodoks. Gjuha këtu është ilirike, serbo-kroate, e që nuk mund të numërohet si gjuhë e kombit shqiptar. Duke folur për 4 popull
popullsi që janë ato të Piperi, Bratoshi, Belo Pavlovishi e Kushi, të cilët për trimëritë e tyre të madhe me armët tregojnë mirë se si i përkasin gjakut shqiptar dhe si të tillë konsiderohen prej shqiptarëve. Fatkeqësisht që në kohën e Bizancit, në trevat arbërore janë sjellë popullsi të ndryshme slave dhe janë vendosur kudo në Shqipëri dhe kudo sidomos në zonat e Malit të Zi dhe të Kosovës, dhe ky ka qenë qëllimi për të asimiluar dhe për të përdosur popullin autokton të atij vendi. Ashtu siç është bërë edhe gjatë kohës otomane, ku turqit janë vendosur kudo, në mes të çdo fshati, në mes të çdo province, janë popullzuar trojët shqiptare nga turqit, ku kanë futur dhe zakonet dhe doket e tyre dhe kanë qenë në mesin tonë, kështu që është bërë përzierja edhe është bërë edhe ndryshimi i mënyrës së jetesës. Që do të shikojmë se si shkruhet këto. Jo më pak duke qenë gati të gjithë të rritit serb ortodoks dhe të gjuhës ilirike serbokrate mund të quhen më para Skjavoni, pra slav, se sa shqiptar. Forca e këtyre qëndron në një numër prej rreth 3000 burrash. Duke qenë në marrëveshje me njëri tjetrin, këta banojnë në lugina me male shumë të larta dhe kanë kullota shumë të mira, dhe me që kanë bagëti të shumtë në numër, janë plot me djathëra, mish dhe bylmet. Duke qenë se kanë shumë bletën, mbledhin dyllë dhe mjaltë në sasi të madhe. Këto popullsi do të jenë gjithmonë në luftë me turqit. Nevoja që kanë për kripe i detyron të zbresin në qytetet e kështu bënë shpesh herë paqe për ta për të siguruar këtë kur zbresin në Shkodër. Banorët e Grudës, e të Kastratit, Hotit dhe të Shkrelit janë në pjesë më e madhe popullsi katolike, të cilët me që janë disa të shkëputur nga qyteti i Podgoricës, duke qenë se jetojnë pranë fushave të mbi Shkodrës, janë të sunduar nga turqit. Me një dominim të plotë e megjithatë nuk mungojnë në të gjenden në mes tyre shumë turq dhe skizmatik, të cilët edhe pse mes njërës palë dhe palës tjetër kanë në mesin e tyre në numër prej rreth 500 burrave. Trima duke mos qenë ato të dhëna shumë për bujqësi. Edhe pse banojnë në vende të mira të rehatshme që përveç se përsojnë rëndesën e detyrimeve turqve, janë plot me mjerime. Kelmendasit janë kufitarët në këto popullsi që përmenda, nga njëra anë dhe me kuqi nga ana tjetër. Tani, duke pasur parasysh ashpërsinë e maleve dhe trimërinë e personave, mbahen për në të zotët e mëtrimet e të gjithë shqiptarëve, si të maleve ashtu edhe të fushave, e të gjithë bashkë mbërrin në një numër prej rreth 600 veta. Janë të vlerësuar dhe turqit u kanë aq shumë frikën, saqë për të mbajtur marrëdhënie të mira miqësie me ta, u bënë shpesh dhurata, por edhe për shkak të ndërmarrjeve ushtarake që kanë bërë me turqit në vetë Turqinë, sepse nuk janë nënshtruar kurrë, as nga Sanxhakbeu e as nga Pasha. Që mbi ta me ushtri të shumta të forta kanë shkuar tim poshtin, kanë fituar gjithë një famë të madhe për Turqin e deri në Konstantinopolj. Këta jetojnë në dy lugina, njëra quhet Shpea e tjera Selca. Njëra është e thatë ndërsa tjetra është e frytshme. Njëra në drejtim të qytetit të Pejës, ndërsa tjetra në drejtim të Kuqit. Malet e larta që gjenden në drejtim të këtij qyteti, që u përmend, janë të gjithë të sunduar prej tyre dhe askush nuk mund të shkojë atje për të kullotur bagëtinë pa rënë në ujdi me ta. Zotërojnë në fushën e Plavës shumë terene, pjellore e të mbuluara me barë, nga të cilat kanë përzënë me forcë turqit dhe skizmatikët që më parë ishin zotëruesit e atyre vendeve. Prej këtyre terreneve marrin shumë grure, por jo aq sa u nevojitet atyre. Me turqit e Shkodrës, megjithatë në pjesën më të madhe të kohës janë në paqe për shkak të nevojës që kanë për kripe dhe për nevojat që kanë të kullosin bagëtinë në fushën pranë bregut të Gjiqenit. Mirë po me ata të Amplekajit, Plava, Bitroni dhe të tjera, shumë shpesh e prishin paqen dhe sepse u atrazojnë vendin me sulme, grabitje dhe plaçkitje, shumë të mëdha, duke hyrë kështu edhe për 3 ose 4 ditë në Serbi. Pranë Kelmendit është ngjitur provinca që quhet Spanit, që tani quhet Pulti, i cili është i ndarë në Pultin e sipër dhe në Pultin e poshtëm. Këta banojnë në dy lugina që i ndajnë një mal i madh. Në njërin luginë shihet rënoja e një kështjellë që quhet Ekirit, e vendosur në një vend shumë të fortë ku është kujtesa e Selisë, i Peshknove dhe e Kanonikës, shtëpisë ku banon meshtari dhe klerikët në kryqin e shenjtë të Pogut. Aty sot gjenden vetëm 8 fshatra. Në luginën tjetër gjenden po kështu rënoja të kështjellës së Nën Mavrishit me rreth 9 fshatra, duke u ngjitur pastaj në Pultin e sipër mes Gashit, aty shihen mbetjet e kështjellës së
me 10 fshatra gjithsesi, të cilët kanë të lidhur bashkë me ata që janë në poshtë. Edhe pse ja kalojnë në numër kelmendasit, e kalojnë në numrin prej 1200 burrash. Por nuk u amërinë megjithatë trimërisë së tyre, edhe pse ata të Gashit e të Krasniqës në pultin e sipërm dhe të Shalës do të shohit me pultin e poshtëm, nuk mbesin pas. Pika 5. Me pultin kufizohet i balla nga ana e jugut dhe e lindjes, edhe është e ndarë nga kjo vetëm nga lumi drin në brigjit e të cilit, në brit të malit, në një vend shumë të lartë dhe të nxehtë, është e vendosur postriba dhe në Greko në jug janë 3 fshatrat e dushmanit, vend të cilët janë shumë pjellore me grure, verë dhe ullin. Këta janë të rrethuar nga një mal shumë i lartë që quhet Mali i Zi, Maja e Zezë. Në majë të malit të zi, pra në mes të cilit si një teatr gjendet një fushë e bukur, ku rreth 40 vite më parë, një zotëri i fortë i turqëve, duke qenë se kishte rrethuar e pasi bënë paqe me të, mes kushteve të tjera deshën që ai t'i lejonte që të ndërtohej një fortesë mbi majën e malit dhe të mbahej e pajisur me zotërinë e madhe që kur u ndërtua aty hynë si garnizon 300 azapë, të paguar duke i mbajtur i ballasit atëherë ashtu si në të vërtetë ishin, si të nështruar duke qëndruar në këmbë, kjo fortesë kështu e pajisur të penduar shumë përsa kishtin lejuar me njëherë e shkatëruar dhe i përzunë turqit, bashkë me besimin e tyre, duke turpëruar e duke u shkaktuar vdekjen shumë prej tyre e kështu e përsëri e rifituan lirinë e tyre të plot e cila zgjati deri në ditët e sotme. Në mes këtyre gjenden 14 shtëpi të mëdha dhe 10 fshatra që rrjedhin gati të gjitha nga 2 lloje fisesh, njëra nga Berisha dhe tjetra nga Sapa. Këta të Berishës janë rreth 300 dhe ata të Sapës janë më shumë se 150, të cilët edhe pse janë më pak nga kelmendasit, për sa i përket numrit, si edhe vendit, po kështu sepse e kanë shumë të lehtë ecjen me kalë, nuk janë më por se me vlera, me që janë gati gjithmonë në luftë të vazhdueshme me turqit dhe e kanë shumë të fortë urrëtitjen për ta, saqë edhe pse nuk kanë kripë e as bukë të mjaftueshme, edhe pse vuajnë nuk duan të pajtohen me një armik kaq të rrezikshëm. Kështu që duke qenë se një herë shkoi në këtë fushë që u përmend sipër një ushtri shumë e madhe për t'i nënshtruar, ata i përzunë turqit duke u shkaktuar atyre humbje të mëdha. 1000 kuaj dhe një numër të madh njerëzish, armësh dhe sendesh. Pika 6. Spasi që gjendet në bregën e lumit Drin dhe kufizohet me i ballën e Papagni, është i dominuar deri në atë shkallën nga turqit, saqë një pjesë të madhe janë në turq, përveç se Shtana, Pista, Kalimashi e Mgulla, që janë gati të gjithë të krishterë, Trima që po t'i numërosh mbërrinë deri në 250 burra. Ky vend është mjaft pjellor me kafshë të egra, të shërë, elb e fruta dhe gjenden ngjitur me larsa. Këtyre gjithashtu u bashkohet Arsu, Reçi, Bara, Ujmishtri dhe fshatrat të tjerë, të cilët të gjithë banojnë pas malit të Shën Lezhdrit, San Alessandros. Përgjatë bregut të lumit Drin, banorët e fshatrave që u përmenden sipër janë si njerëz të egër, të pagdhendur, pa njohje, si të thuash, as të hyjt, as të shenjtërve. Nuk mbahen mend që të ketë bërë këtu vizit një prelat, dhe pse këtu jetojnë të krishterët katolika, të paktën për emër, por për sa u përket veprave, nuk duket se mund të dallohen nga të pafete, sepse jetojnë sa munden me grabitje, me hajni e me plaçkitje, duke mos kursyer as turq as të krishterë. Kështu që janë shumë të shkathe dhe Trima në ushtrimin e armëve dhe mbërrinë rreth 800 burra si numër. Ato të vllasajve, pastaj të Lurës, Qillnës, Sinjës dhe Bolaçit janë po themi më të mirë sepse janë vizituar nga im Zot Arqipeshkevi Durrësit dhe janë më të mësuar e më të formuar në gjërat e fesës së shenjtë nga etërit misionar, sikurse do të shihet nga relacionet, por edhe sepse kanë priftërinë e tyre, edhe pse nuk kanë njohuri në ritin latin, prej këtyre që janë fshatrat e mëdhenj, sigurisht që dalin deri në 500 burra Trima. Është e vërtetë gjithashtu se mes tyre janë të përzier turqit, sepse janë ngjitur me diprën e sipërme dhe
dhe janë të gjithë turq dhe skizmatikë. Pika 7. Dukalgjinasi janë në kufi nga veriu me Iqbalën dhe nga perëndimi me Postribën. Ka në kullosa të bollshme në malet pjellore dhe të mira, me anët e të cilëve duke kaluar rruga publike që shkon për në Serbi e pastaj në Konstantinopojë, pra që thirret kjo rruga dhe puka. Do me thonë rruga publike janë aq shumë të shtypur nga turqit sa që mes tyre ka shumë në numër e në veçanti në qytetin e ri Kabashin, Dedaj, Qeretin dhe në Dush edhe sigurisht në numër nuk e kalojnë shifrën prej 250 burrash të krishterë të mirë të cilët nuk i japin trazim askujt, por jetojnë në mundimin e tyre. Dibrianët, pra dibranët, pastaj që janë në kufi me këta që u përmendëm më sipër në drejtim të lindjes e që banojnë në një shtrirje të madhe malesh dhe ara, edhe ata, edhe pse janë jo në sundimin e plot të turqëve, jetojnë në paqe me të gjitha. Edhe nga 9 fshatra që janë duke ushtuar dhe fshatin e Kaçinarit, bëhen deri në rreth 300 burra të krishterë trima, mes tyre gjenden pak turq të përzier. Këta kanë fanin në lindje, të cilit janë të ndarë në fanin e madh dhe në fanin e vogël. Jo pse këta të fanit të vogël janë më të paktë në numër e në vend më të vogël, por sepse kanë marrë këta emra nga lumenjtë që quhen fani i madh dhe fani i vogël, të cilët bashkohen në ndër fana dhe përbëjnë një fan të vetëm, i cili në bulgur në lumin madh. Këta zënë shumë male, ato të fanit të madh, gjithsesi janë kanë nën zotërim një vonë shumë pjellor, por me që janë tacë për puna dhe të varfër nuk ua ka kush frikën. Gjë që kjo nuk do ndodh me banorët e fanit të vogël që janë më të shumtë në numër dhe janë shumë më trima. Jetojnë mire e ua kanë frikën si dhe vlerëson, të cilët po të bëhen të gjithë bashkë nuk e kalojnë numrin prej 400 ushtarësh të krishterë. Pika 8. Mirditasit banojnë në malin e Shën Lezhdrit, San Alessandro, mbi të cilin ishte ndërtuar një abadzi për të gjitha ato që banonin rreth e rrotull, shumë e famshme, e zbukuruar nga të gjitha zotërinë e vjetër shqiptar dhe serb, me dhurata të çmueshme, me kelke të mëdha e me kryqe argjendi, paramenta me zbukurime të arta e gjëra të kësaj natyre. Aty luhet ende koka e martirit të lavdishëm Shën Lezhdrit, San Alessandros, në një arkë argjendi dhe në një copë nga kryqi i shenjtë i vërtet. Këto relike të shenjta i mban tani famulltari, pjesa tjetër është e humbur, përveç 2 pjanterave të punuara me arë, qëndisje dhe një kryqe prej argjendi dhe 2 kelke me një madhësi jo të konsiderueshme. Këto popullsi e kalojnë periudhën e verës mbi këtë malin që e konsiderojnë të shenjtë me bagëtitë, prej të cilave kanë sasi shumë të mëdha edhe pse kanë toka dhe terrene shumë të mira. Janë njerëz të këqij, të egjër, barbarë e të panënshkrueshëm, duke u dhënë pas grabitjeve, tradhtive dhe duke kapur njerëz e duke i shitur si sklevër e gjëra të tilla të shumtuara. Nuk u nënshtrohen turqëve për të treguar të fortë, edhe pse nga nevojat që kanë për kripë shpesh pajtohen me ta. Janë të lidhur me Konstantini dhe me ata të ndërfanës, të cilët pak a shumë bëhen gjithsesi në numrin 700 burra. Pika 9. Popullsitë e Kthelës dhe të Selitës kanë shumë bagëti, verë, por edhe taxhi të cilësisë së mirë edhe pse nuk u mjaftojnë, sepse banojnë në male shumë të larta, janë shumë të fortë trima, e për këto arsye janë streha e arqipeshkive të Durrësit, që tërhiqet e shkon tek ata kur ka persekutim të madh nga turqit, duke qenë se ai është shumë i dashur, i vlerësuar e mbrohet prej tyre. Këta bashkë me burrat e zonës së Matsukullit bërin numrin prej rreth 800 burrash. Bashkë me 150 burra të tjerë të bulgrit, të gjitha të krishterë, kur dalin jashtë u fusin shumë frikën turqëve. Pika 10. Me njëherë në Selitë gjendet krahina e shtrirë e Matit, e quajtur kështu nga lumi i Matit, që duke kaluar mes përmes saj e lart e si pasojë kjo provincë është e bollshme dhe pjellore. Në çdo gjë përbëhet nga kodra të vogla dhe lugina të pjerrëta me ujëra të bollshëm e shumë të pastra, që rrjedhin nga malet shumë të larta që e rrethojnë dhe lagin dhe shumë fshatra. Pastaj, duhet ditur se një zotërin turk shumë i fuqishëm, e i pushtetshëm, i quajtur Kurtleshi, e sundon këtë zonë edhe pse banorët e këtij vendi janë shumë trima. Duhet thënë se gati të gjithë janë turq, bëhen më shumë se 100 a më pak ushtar të krishterë. Ky që Adheu i
famshmit Gjergj Kastrioti Skënderbeu. E nuk duhet habitur sepse shumë banor të këtij vendi mburren me të famshmi Skënderbeu. Pika 11. Kur kalon lumin e matit, shfaqet mali i madh i Trodhnit, mbi të cilin mblidhet sasi të mëdha sane, e pasi të kalohet ky mal, dallohet lugina e Kurbinit, dikur shumë e populluar, e tani për shkak të shtypjes nga të tjerët banorët të maleve është ndarë më shumë shtëpi dhe gjendet shuma e pabanuar. Në mes të malit të Trodhnit ka banesën e vet të zakonshme i Mzot Tejit i ndrituri arqipeshkevgi i Durrësit dhe për katedralet të Kakishët e Shnap Prendës të Kurbinit, e cila 30 apo 40 vit më para ishte kuvendi i tërve observantë për të cilëve ende sot 2 ose 3 vetra me po këtë pipeshkev qëndrojnë aty duke i shërbyer. Në këtë lugina ka po ashtu edhe shumë turq në mes të krishterët të përzier me ta, por të gjithë janë të nënshtruar dhe shumë besnikë ndaj arqipeshkevit si të krishterë. Këta po të bëhen bashkë me kuksianët, shkezët, shkrerasit e nujasit mbërrin në numrin e prej rreth 350 ushtarësh. Pika 12. Mali që u përmend më sipër, mali i Trodhnës, vazhdon pastaj deri tek mali i Bardhë, i cili fillon në Kedino, pas të cilës vazhdon mali Tamadheja. Aty afër gjendet qafa e Krabës, në të cilën të gjitha këto vende, edhe pse ka shumë banore, megjithatë pjesa më e madhe janë turq, sepse në Benda vetëm Cedino dhe Kastrari kanë shumë të krishterë. Në Tomadheja vetëm banorët e Favezës dhe pak banorë të Shëngjinit, dhe në qafën e Krabës gjendet pjesa më e madhe e banorëve që jetojnë me mundin e tyre, pa u dhënë në shitësim atyre që jetojnë në kufi me ta. Prej këtyre vendeve mendohet se mund të dalin deri në rreth 400 trima krishterë. Pika 13. Pas malit të Bendës, në drejtim të matit, gjendet guri i Bardhë, ku shihen rënojt e një rështjelle, ku thuhet nga traditat se këtu ka lindur princi Skënderbeu. Ky fshat është shumë i madh, por duhet thënë se edhe gjysma e tyre janë turq, ku më shumë se 100 burra trima të krishterë nuk bëhen. Pak i shkëputur prej këtij fshihet fshati i Shën Martinit, që ka 100 e disa shtëpi, në 80 janë të krishtera, të cilat janë të pasura në mënyrë të veçantë me bagëti të trasha dhe të imta. E turku nuk fiton shumë sepse vendi është i ashpër dhe prej këtu mund të dalin rreth 200 ushtarë. Pas këtij fshati vjen Sopoti, Peladhia e Bulqiza. Në fund të vargmalit të Skënderbeut, të gjitha këto fshatra janë në sundimin e turqve, por duhet thënë edhe se të krishterët janë të paktë në numër, e po t'i mbledhësh nuk bëhen 70 ushtar trima. Në për këtë varganal, Vallkaja kalon rruga publike që të sjell nga Serbia në Shqipëri. Pak kohë më parë kanë mohuar besimin e Krishtit duke i shkaktuar një mërzitje shumë të madhe arqipeshkevit të Durrësit dhe nuk i kanë mbetur besnik fesë së vërtetë. Përveç 2 fshatrave, Polisi, domethënë edhe Brezeshta, mjaft të populluara që pas asaj që ka marrë vesh nga njerëzit të denjë për të besuar mund të mblidhen e të bëhen bashkë deri në 500 të krishterë trima. Tani edhe këtu i është dhënë në fund krishterimit katolik e romak të Shqipërisë. E kështu këtu përfundon edhe përshkrimi kësaj rreth të cilës gjithkusht do të njoftohet dhe në vend për vend është vlerësuar emri ushtarëve të krishterë, që për t'i dhënë rast secilit për të argumentuar e për të marrë njoftim për masën e të krishterëve të këtij vendi, i cili përsi e konsiderojnë të sigurt të shqiptarët, pak më pak se gjysma mbetet ende atje. Pra, nëse do të numëronim nga ana e detit, janë këta provincat e këtij province të asaj që quhet Mbretëria e Kandavisë, me të gjitha tokën e tyre, e krejt pjesa që shkon deri në Vlora. Pastaj gjendet Himara dhe krejt pjesa që është rripi i tokës deri ku hyhet në Gadishullin e Moresë. Dhe nga ana e tokës gjenden provincat e Shpatit, e cila kufizohet me Qermenikën, përmes së cilës gjendet kalimi tepër i vështirë, më shumë se çdo kalim tjetër, nëpërmjet të cilit kalohet nga Bullgaria në Shqipëri e mëtej Tagnena me shumë vende të tjera, mes të cilave përfshihet edhe mali i Tomorit, e që shtrihet pastaj në fushën në drejtim të detit, me që banorët e këtyre vendeve janë turq dhe skizmatikë të ritit grek ortodoks. Kalohet në heshtje dhe po e mbyll këtë traktat që po paraqes. Ky ishte kapitulli numër 2 i librit Relacion Universal, i përgatitur me dokumentet a Bibliotekës së Fermos në Itali, që këto dokumente kanë që në vitin 1630-1650, pra përshkruhet kjo periudhë, janë dorëshkrime të mbledhura në atë kohë nga fretërit shqiptar, të cilët kanë vajtur kudo, kanë marrë shënime
Dhe këto shënime janë dorëshkrime origjinale të regjistruara që sot janë përkthyer dhe i kemi ne në dorë. Pra, unë i lexoj këto dokumente për arsye. Pra, rreth 20-30 libra ka botuar zoti Malt Parnikaj dhe nuk është në shitje diku dhe këto dokumente nuk ka mundësi që të gjithë të gjejnë dhe të lexojnë. Prandaj që të shkoj ky zot të gjithë shqiptarët kudo që janë në botë, mundohem t'i lexoj dhe jo t'i përmbledh, por t'i lexoj ashtu siç janë përkthyer, sepse kur flitet puna për dokumente arkivore që gjenden në arkiva, nuk është mirë të bëhet përmbledhje, por është mirë të transmetohen një me një ashtu siç janë.